Që kisha thonë, valla, nuk di çka me thonë, veç mësani dilni përpara, hecni përpara, veç mësimi, shkolla, mas mirë është. Mirë, mirë. Jemi prej emisionit 05, shpresoj që nuk po të pengoj. Hajde. Prej nga jeni? Shkupit jam, po jem jashtë. Je në mërgim, cilin vend? Në Gjermani. Gjermani, tash e sa vite je në Gjermani? O, që 35 vjetë. 35, qa punon, me qa merresh atje? Shka s'po se kena punu në thoj. Rregull. I nderuam, tha që je mërgimtar, unë po du me të pyet sa ju respektojmë ne kur po venim pushime në Kosovë. Valloj. Kosovë, Maqedoni, ku do që je? Shumë, shumë, unë jam i knasht për juve, se respekt që për na prit një mirë. Valloj, po. Po më vjen shumë mirë. Për fund, nëse ke një këshill, një sugjerim për rinin tonë, çka ju kishe thonë? Që kisha thonë, valloj, nuk di çka me thonë, veç mësani dilni përpara, hecni përpara, veç mësimi, shkolla, mas mirë është. Do me thonë, këshilla jote është vetëm me ndjek mësimin, shkollimin. Qashtë. Rregull. Faleminderit shumë, kënaqësi që u takum. Përshëndet. Kalafshëm. Respekt.